Mendoj që gjuha që po përdorin Shtetet e Bashkuara të Amerikës herë ashpër për herë diplomatike tregon se ka një lloj irritimi dhe zhgënjimi shumë të madh me qeverinë e Kosovës. Dhe vetë fakti që përmendet Kosova dhe Serbia në një rrafsh, kur është fjala për mënyrën e sjelljes dhe sidomos ndaj vlerave evropiane, është shumë problematike për Kosovën. Kjo nuk do duhet të diskutohej në asnjë moment. Domethënë, bashkëpunimi me SBA-n, me vlerat evropiane duhet të ishte i padiskutueshëm, jo vetëm në frazeologji, por mbi të gjitha në vendim, në veprime. Tjetra çfarë ka dështuar mendoj qeveria Kurti dhe Kurti vet është që të kuptojë realitetin gjeopolitik dhe strategjik që është krijuar pas luftës në Ukrainë. Kryefjala, kryeinteresi i gjithçka e sot i bashkisë ndërkombëtare NATO si SBA-s është që të mos krijohen tensione në rajonin e Ballkanit, sepse ky është drejtpërdrejt interesi i Rusisë. Madje presidenti Biden e shtyu dhe me një vit atë dekretin e tij për vazhdimin e situatës. Pikërisht kjo është jashtëzakonisht domethënse, sepse është në interesin e Rusisë që të hap vatra të tjera krize. Nuk po them që zoti Kurti e bën me qëllim këtë për të ndihmuar Rusisë, por fatkeqësisht kjo është çon në atë drejtim. Domethënë, krijimi i tensioneve në kohën kur po zhvillohet një luftë dhe i tër fokusi është atje dhe të sillesh në mënyrë të tillë të papërgjeshme, pa kuptuar atë çfarë kërkojnë aleatët, mendoj që është politikë tërësisht e gabuar dhe prandaj dhe presidenti amerikan sigurisht që e ka zgjatur atë futjen e Ballkanit si thuaç në zonën e emergjencës dhe mendoj që mund të ketë edhe veprime të tjera nga ana administratës amerikane në përputhje me politikën e Bidenit që do të vë gishtin mbi ata që krijojnë trazira në rajon dhe nuk do të çuditesha për një gjë të tillë.